consumer. Hi, my name is Thomas, Italian restaurant. The Vensi kitchen and the Roni kitchen is usually a mixed meal of Spama, to Gjdove po i gzone me vrota. I falenderojm shumë, është nuk është shumë durata sa është gjitha. I falenderojm shumë, të qeni të gjatë parha. Rëndësi ma të madhe ka sot të dhe në ka ju që sot në shumë të kërë. Edhe për njëve është kërësi e madhe që gjithmonë fesat e fund vitit i ndajnë bashkë me qendrën e punë me kraft mitë në dushëm. Po sigurisht për neve gjithmonë është kënaqësi edhe gjithmonë kemi qenë afër edhe kemi mundu që pak a shumë me prezencën tonë edhe me këto dhuratat simbolike me i vota mundi gjundër edhe me pas dhe me tonë një gëzim pak pak madhe dhe një gëndurik dhe nga me dhe të tjë. Këtë e fundit për shkartë fisa e funditit nga bashkë me këmi jem du pregadit katolina ndryshme. Shqo që këtë grupi vogël i qendrës tonë e kam pregadit një katolin modeste për një ambu njëve me pas kujtë e mbirë një me pas. Era, ja dërëzon drejtoni. Hajde, Era!